Zërë fizi për Luizin, Kristin dhe Armaldo, nominimi fort, kush do të largohet nga Big Brother VIP Albania të shtunën? Zërë fizi në shtëpinë e Big Brother ishte një ndëshkim për tre banorët që kanë thyrë një nga regullat e programit, Luizin, Kristin dhe Armaldo. Ato kanë thyrë regullin duke u futur dy persona në tualet në ambient ku nuk ka kamera. Si ndëshkim, vëllai i madh ka vendosur që t'i dërgojnë në nominim të tre. Kështu, Kristi, Armaldo dhe Luizi do t'jenë në televotim deri të shtunën dhe njëri prej tyre do t'lërë përfundimisht garën. Cili do t'jetë ai?